Përshëndetje të gjithëve. Është hera parë që bëm një intro të tre së bashku. Me, më në Por fund. më në fund na kishin kërkuar që pse s'dimi të tre bashkë në intro. Por sot ka një arsye Po. dhe ajo është prova. Duhet i themi njëri tjetrit po për 24 orë me radhë. Kështu që çado kërkese të çuditshme të smur që mund të kem unë, sidomos, ose të çuditshme që mund të ketë Ermiona, duhet të Ti bindemi. çuditshëm. Çado gjë që më thot ajo apo unë asaj, duhet të bindemi. Un kam çik frik nga ti se Thjesht do mbyll ca sapo që si kam mbyllur kohë më parë. Dhe sot është dita perfekte për ta bërë. Po, E ti do të kemi. thuash po dhe s'do thuash kur do t'jo. Po, kështu që kemi gjithë dita 24 ku themi po njëri tjetrit për çdo gjë. Si thuhet para betejës, pa çfarë. Edhe ti gjithashtu. Herë të më prapë në. Jo ishi. Shë. Ha. E mba në ndë ka video kaluar që bëm një vlog bashkë në që u talë me mua keq fare. Edhe i the gjithë krenari ndjekësve të tu që të ja duja shpjegoj të video tjetër se sa e zgjuar isha unë që e kuptova rridin. Që do të më lje flokët e kush? E, do të vesh kanarin? Bebo. Do të vesh një kanarin? Prit, një sekundë të ndihmoj una. Qarë është kjo? Beb. Imagjinoj si mund të bësh bjonte kur je flokët si tuat. Ha? Të bësh si ato kanarinat e vogla. Beb. Kështu që ajo e para, kërkesa ime, e mbretit, e shefit, është kur të kesh kohë, pak më vonë, të lysh flokët dhe t'i mbash 40 minuta, 30 minuta, ku di unë Të sa të bëhet le efekt. bojën 20 minuta? 45 sa e thot ajo, nuk e di. Se atë ditë, kur ta hodha unë, e mbajtë 10 sekonda dhe u talë. Kjo thot që duhet ta mbaj 5 minuta. Shpresoj do bëhen portokalli kështu si kanarin duket, të kuqe. Që dalësh bukur do të. Kjo thot që duhet ta mbaj 2 minuta. Do ta lexojmë. Falni. Diku e thot 2 minuta, kjo 60. Çe rekord do i shtosh për urdhrin tim, kështu që 45. Ja, në mi të më tash Ska gjë do të bëhen si flokët. kanarina, ashtu më pëlqejnë mu. Një boj që mos të baroj gjithë flokë, që të bëhet gjysë ma si të mamë si ato kanarinat. Po, një boj. Lye mirë, ha? Në gjithë këto. Doaj që duket e verdh komplet, ose portokalli. Unë një portokalli sa të verdhë. Palësh. Je i knashur? Se ka marrë vetëm mesa të rrënjës? Sepse rrënja është ngjyra ime e vërtet. Ka e verdh, e zezë, e verdh, e zezë. E, po në diell duken të mrekullueshëm, ha? Oh, shumë. Ke këtu portokalli, këtu kafë, këtu të zeza. Dhe të hapen kafë. Perfekte. Atëhere, e bërë ato që deshi rridi, bleva flokët. Kanarin. Por nesër do i lyre prapë, se është ditë lindja djalit të premte, nëse mund të dalë këshumë foto. Por... Po qene, ke dalë bukur. Po, po ta një ke radhën ti. Zemër, dua që të heqësh qimet. Je gati? Gjeta të shumë tira. Da e që shqimet. Ti e ke idhën që ato të dhëmi? Po, di që të dhëmi. Hajde. Ne lam pa muajte. Po, po. Hajde, më prishe flokët. Ko të qatë qime dhe e që? Të kam. Po një, të përdo? Aha. Dhe 28, këtu që... Nuk të përdo 28, pa me rak. Ullë. Gati? Jo, nuk jam gati. Oh,
Do e qa vash avash, nga i do të shpejt. A ke dy pa të vendas, jam e shumë. Apo të vëdhe dy nga nga tjetër. Po, po, pjute mu zdo pare. Jezim që bëjnë të shukta? Po, e të hiqen nga lartë. Nga ku? Po, 3, 2... Prit. I gati? 3, 2... Që më që më zdami shumë? Shpejt. 2... Talës dhe ngellë shumë. E dyta. Gati? Ne. Dë. Wow! Nuk jam e knaqur me dy. Okej, vëm 4. Dhe ta vje këtët e njëti vë? Si? Më dhimte më shumë? Po, normale. Kështë që je gati? Së duhet a bëjë, si shparë, dhe që e njësoj është dhimbe. Adria, një. Dë. Sa e mban vetë, në ma? Shturë, se nga gjenë kom shqitë. E ti dhe i bëjt shpetë, që dhe ishte dyja për njëherët. Okej. Pakë në do më dhëmbi aj shumë, dhe sorry. Okej. E gati, Adria? Dhe ta kështë për nga në tjetër. Asë njëherë u hullu. A da e më dhëmi më shumë ka? Dhe gjithë më nga lartë. Ka këshu? Ja. Këshu? A. Se i bje nga poshtë. To nuk u shkur në thjeshtë më dhëmë. A di? Po ti pëse nga lartë, kjo është nga poshtë i bje. Të këshu, apo dhe duhet sipë? Nga sipë, në këshu nga këtë pasesh. I veç. Kjo më dhëmi më shumë. Më pëqen kjo challenge, që e bënë qdo gjë qatë të mund. Atëhere, kam një kërkes tjetër, kështu që rritë, hajde pak? Qarë? Hajde, se kam një kërkes. Musa për rritë kja. Po mirë, hajde njëherë, se nuk vënash. Hajde ullu. Mas vëjnë e vudali se po më dhëmë nga akuma të dhëmë. Ja. Thjesht ti nuk refuzon do të. Kështu që me qenë të sot do thash po për gjithë gjë, do ndrosh bebelinon e djarit. Po talë dhe shumë të ndroj. Rriti se a ka ndruar kur bebelinon Adrielit. Dhe sot... Ok, unë të të dërgoj, se shë problem. Unë që ato të këmë, mëse më kja. Papa? Jemi ne të dy. Duhet të ndrojmë bebelinon. Duhet të ndrojmë bebelinon vetëm, nuk do të bëjnë gjë. E di që ta bënë mami gjithmonë. Apo, nuk i pëlqeka. Por duhet ta bëjmë unë të herë, ku që mos qaj dhe e për pis duhet të ndrojsh. Sa ta ndroj? Nuk të bëjnë gjë, nuk të bëjnë gjë, shiko. Të tishtë bebelinon. Tishtë të tishtë bebelinon. Ok, prit si vjetë, babi, shiko. Lupi luja duhet para, babi, shiko. Kjo. Ua, mos është kënë ka shumë. Po ti e ke bërë këshu të tajë. Po ja shumë. Pilu, piluja para, kështë që do vi këshu, baba. Ja. Ja, kështë fush, direkt. Ja, babi, se marrova, ti e di që marrë shpejt, babi. Se janë si mami o tre orë, e bëj shpejt, una. E bëj shpejt, una. Më rëndil. Se do 4 orë. Ja. Bravo! Të po t'a vesh sa për figur t'a, në? Sa për figur se t'i da ndroj.
Bravo, papi! E bëra shpejt! Me në fund! Bis, Dani! Erm! Hajde pak jashtë! Pare se të ngrihet djali, shpejt e shpejt, do bëjmë një loj, mbylli syt dhe hap gojën. Rin! Mbylli syt dhe hap gojën. Ta do m'japësh. Asgjë, bëje dhe mos i hap syt, se po i hape do nosh 10 fish. Mirë. Inshallah se i hap. Ja. Mos hap, mos hap, mos hap. Të një bërë bardë me Portugali. O më vëndë hodë. Ta shë të gojë. Shiko ku ma qove. Ma futën si bërë pa. Shiko si është bërë mamë. Mund filmoj me orë të tëra me këto fytyrë që ke bërë tani. Mbajmë. U ktheva në shtëpi që të laj fytyrën edhe të ndrohem. Do i fus salcë të kuqe e ta shofjaj. Ku jeti? Që të ta njëti? Hajde këto. Mërë se sa po u laga flovë dhe të kam qu. Se? Tani, të salcëm, të lutem, a mund të hapësh? Hajde qëtë me këti? Ja. Dërë të si për kokës të ndë të lutem. Ishtë të këtu brënda. Po ku? Dërë i sa të mund stop. Mund t'a pëllë nga këtu? Apo këtu? Si... Nga koka, nga koka. Gati? Këtës dhe ta kështë bërë. E di që salca... Stop! E pëse shaku? Ditë sa eftot të është, ku e ke futur të përta mi? Gjita ku ti fa po për gjithë gjë, këshu që dhe pastrosh ti. Një ide tjetër, zemër, të lutem, futu në dush, komplet me roba dhe lau. Jo, se shumë. Vashdo? Pritë, se nuk pushon kjo i së kotë. Bravo! Ja, u lavo! Bravo, okej, super! Hermion, fike të solarën. Kam një punë për të. Hiqet sunin? Besoj se ke problem të më presësh pak thojnët. Ari! Thojnët e këmbës. Kam dhe ja 3 dit, 4 dit pa i larë këmbët, që që? Ja, po ti qëfar lave? U, po. Je gati? Po mi full të ngoj. Dhe gjitha, a i vogli së të mos e kam pak delikat. Kujdes. Be, ma shpifin. U! Kujdes të vogli se më mvret nga i natë. Babi! Kështu duhet t'ja bësh dhe ti gruas në... Ore, këto si janë thonë? Që janë këto? Sprite! Hajde, fillo aty. Fillo me t'malin më mirë se mos qahesh, se ka thonë të më... Këshuaj, ka si me maj.
Kam fjalli. Mos zito se më mos më vret. Kujdes. Pak se po ti bëj. Ka nge një maja aty të cepi gishtit te. Shive? Te me, gishti mezit aty? A, ah, bravo. A gjem, më shpivu. Prit. Jo, thjesht po e shoj, ke bërë njërë të. Ok, vazhdojmë? Ma futën fytyrë. Tjetërën. Dërsa për të më falni, por u jarë nga vita drieli, si për me. Ska gjë vazhdo, thonjë ti. Thonjë gjata. Mi futë në gojë ti, qa? Haj, këmba tjetër dhe mbaru. Qa është kjo? Do të që prapë të mamë. Ok, thonjë të prenë. Por ama, burrit, i duhet të bërë izmeti deri në fund. Kështu që... Hermion! Hermiona! Merë djalin dhe ajde pak! Të presim. Hajde, së të vrasë, jo, nuk pëtë për prejnë. Hajde këtu ti. Ti e di që kur prien thonjt, dikur, grat, ja lanin dhe këmbët burit. Po talesh? Nuk mi lash pak, në qo se zdo jo. Po ti u lave që par. Po, po duhet mi lash, sepse preva thonjt dhe kam bezdi. Si ti lash, merë pak sa puna aty të dora, edhe fute, po gishtat kur ti vësh, vëri në mes, do më thënë, gishtin dorës, në mes gishtave të këmbës, që të pastrojnë mirë. Epse u lanë. Më bukurosh i babit. Kështu që futemi punës. Qofse do, qofse do. Shumë gjëra po më kërkon ti mua. E po, duhet të përfitojmë. I hidhe sapunin. Ashtu dhe. Tute, të mezi gishtave. Hajde, ha. E di, duhet ta bëjmë kështu si traditë familjare. Ja, era parë dhe fundi. Të kam thënë që i ke shumë të bukur flokët? E, dim ka të në gjithë ditën. Sa nxet kjo? Jo, se të më tjekë, shpita ftohën. Faleminderit ma mirë, mi usodhe shumë mirë sot. Për më deri tani, do më thëmë. Të lutë. Je sjellur tamam si një grua perfekte e atërshme. Po nga që së të themë, do t'jo sot, të thash, duhet bërë tradit. Jo. I ke gishtat perfekt. Kur s'kan qenë kaqë të pastra këndët? Faleminderit. Mi, parandej. Është mazite edhe kemi dalë gjiro, por Riti do bëjt diçka për mua. O, mos, po talës ta një pra. Kam marë diçka në qantë që e bleva dje ku bra pazarin sepse më duhej për një video bashkëpunimi me një youtuber tjetër, Roalën. Dhe mora dy pako, sepse dua që Ridi të haj sardele. Po, gjikë më se na helmosh me ato, ha në ato gjallë? Nuk jam gjallë, ore. A, do t'je di që vorrej peshkëve, si lemo? Pra ndaj e mora dy pako, një për video me Roalën, edhe një që t'hash ti. Ha e ta e direkte, kam sërëzisht. Sigur shu hanë, përshë e gati? Bati. Fak, do t'a gjithë? Do t'a gjithë dy copë. O, oh, sa dy. Uvej të herë në peshë. Mund t'ha në direkt dhe koka, apo s'kan kokë? S'kan kokë. Një. O, sa i shpipi. Edhe një dy. Ka është dhe ka dhe kripo, më dhe më shumë koga. Po e di, janë të kripur. Po bajtën të shangrën, të shangrën mrapa qokolatë. Di, po zda të toje që kisha marrë. Paguash. Se prapë më dhe dy për ngrënë. Mund të kisha dhe thënë të haja të gjithën. Po, unë mendova për ty. Për këtë të falja pak. E pse unë e vërtet e urrej peshkun. Përveç salmonit, më thash. Dhe kaq ishte për sot.
Tani është dark, i përfunduam ato që e tham. E pak vështirësi për shkak të djalit. Po. Unë s'ndihem plotësisht i kënaqur me gjëra, doja të bëja disa gjëra më tepër, por avash avash, kemi ditë më përpara. Po po, se më spranoj ma unë këtë time. Të përbësh akoma më keq flokët. Dhe... Po të alështimi, unë pak i kam gjata, kam 3 mujë pa u qetur. Më dhe salës. Po salca është është dekolorant. Ti duhet të të bëja me dekoloruës, ta shifjet. Ja se ndikit të bëjë bërë pas nesë, ashtu. Kështu që ju falenderoj që na pat, mos haroni të bëni like dhe subscribe, ne së bashku do shihemi në videon e radhës, deri atë kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Po për të fundin do ta kishim bërë njësoj bashkë. Hajde, një, dytë. Ju falenderoj që na pat, mos haroni të bëni like dhe subscribe, ne së bashku do shihemi në videon e ardhshme, deri atë kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë.